Me një akademi solemne të organizuar nga Shoqata Intelektualve Jakova në 10 vjetorin e vdekjes është kujtuar një ndër shkrimtarët më të mëdhenj të letërsisë shqiptare Teki Dervishi. Njihet si autori më shumë se 90 veprave, autori shumë dramave, poezive, prozave e publicistikës, por edhe si njeri i veçantë. Kështu e kujton edhe kryetari i komunës Ardian Gjini, i cili tha se ka qenë privilegj ta ketë njohur personalisht një njeri si Tekiu. Po ju tregoj që e kumë pasi mirësi të jashtë zakonshme dhe të rallë me to. Në kalin dhe e mirësi në fillim viteve 90, shpejt, edhe jemi afru shumë me zveti, edhe apsa i ka qenë moshe, babes jam, kemi mëri me vo, po thuj se për shdo javë, orë tona bised, edhe unë kom mësu jashtë zakonisht shumë prej Teki Dervishit, në gjithë shka. Më pas në tryezën shkencore, profesori Arben Hoxha shpalosi analizën e tij mbi prozën e Teki Dervishit, duke e cilësuar shkrimtarin si një ndër më të talentuarit të letërsisë shqipe. Me rastin e shënimit të 10 vjetorit të vdekjes së njërit prej shkrimtarëve më të talentuar në letërsinë shqipe, Teki Dervishit, përbën momentin më të lartë reflektimit, më tepër se sa për trashëgiminë letrare që ai na la pas si fakt dhe vlerën e vete, për rolin asaj trashëgimie në procesin e konsolidimit të sistemit letrar shqiptar. Mbi opusin dramaturgjik të Tekiut foli regjisori Fadil Hysaj, i cili ka qenë pranë autorit në krijimin e disa prej veprave më të njohura të tij. Inspirimi im ose të dëshira ime që ai të krijojë një dramë që ka bazë ferën e Dantës, ka qenë Flutë Dantës e fundë dhe mendoj që pandej kemi bërë një punë të shumë me guzimshme dhe kemi pasi strategjinë veçantë se si me evun teatri kombëtar dram. E mbi rrugtimin e përbashkët drejt publicistikës foli profesor Haçif Mulliçi. Ai tha se Teki Dervishi dhe publicistika kanë pasur një lidhje unike. Me Tekiun jemi bashkëpjekur në punë bashkë te Zëri, pastaj vitin 90-91 me na, pastaj shkuam të u rreshtuam mbrapa Demdemaçit kur erdhi në Albë. U bëm dy grupa atje, disa se donin Ademin, po Tekiu dhe unë donim Ademin dhe kaluam një periudhë shumë të mirë. Shoqata Intelektualve Jakova nderoi me mirënjohje familjen Dervishi. Në këtë akademi u tha se mungesa Tekiut ka lënë boshllëk të madh në letërsinë shqiptare. Gabdi.